një libër i veçantë që ju mban të mbërthyer që nga kapitulli i parë, ku fillon numërimi i mbamendjes së autorit e deri në fund. Gjatë shfletimit do hasim histori, piknisja e së cilit është viti 1981 që ka shënuar një kthesë të rëndësishme në historinë e Kosovës. Rëfimi është i vendosur në pikvështrimin e një fëmije, për të zgjeruar më tej në fenomene historike të shekujve të tjerë dhe perspektiva të brezave e individve të shumët. Kur isha fëmi, doja të besoja në mitet pelasgjane. Jam lirë mirë kur dikush zbërthente botën përmes shqiptarëve apo fjalëve shqipe. Kur dëgjoja për këto gjëra, vetja më dukej më i veçantë, me që po më rëfehen gjëra sekrete, por ato i dëgjoja nga njerëzit e rëndom që nuk ishin as referenca e as fond studiuesi. Ky ishte vetëm një fragment i shkëputur nga libri Agron Shalës 1981, Vidhe këtë libër, i cili është një libër publicistik me premisa estetike, historike, të cilit nuk i mungon as pjesa artistike. Është një libër që flet për të kaluarën e afërt, për atë pak më të largët të vendit dhe popullit ton. Na flet për historinë që jetuam dhe atë që nuk e pam. Dhe për më shumë, na flet për identitetin kombëtar dhe krijimin e personalitetit dhe karakterit të individit nën diktaturën e një pushteti totalitar. E redaktori i librit Daud Dauti në fjalën e tij nëpërmjet një videoje e vlersoi librin si ushqyrtim serioz të një kohe të rëndësishme, ndërsa autorin Agron Shala si njohës të mirë të problemeve shoqërore e kulturore. Libri është një rëndësishëm në më të karakteristikave të veçanta që i thash ka dhe karakteristika të tjera të veçanta. Natërmisht, por libri e ka dhe rëndësive dhe është shumë e rëndësishëm për shka. Se gjeneratës time, atyre që e më të vjetër dhe gjeneratës e agronit, për ta përbon, për ta përmeve përbon libri përqin e kutime. Për të dhe e kuton, ka njërë në që të që të mos e rano e njërë, për më shë shqia se si ka qenë, ka njërë e njërë. Ndërsa, në gjeneratës të rejë, apo atyre që nuk kanë jetuar në Kosovë, apo që nuk kanë jetuar në Spahni, në Slami, për ta këtë një ka përqin, ka përqin asimuse, është ka këse i mësëm, se cila ka qenë jetë, cila ka qenë e përteta në jetën në Kosovë dhe në Jugoslavi. Ahmed Selmani, një krijues nga Maqedonia e Veriut, librin me titull 1981, vidhe këtë libër të autorit Agron Shala, e ka vlerësuar si të shkruar kryeput në mënyrë empirike e analitike, duke marrë si piknisje vitin 1981 si dëshmitar dhe si vrejtues i kësaj periudhe. Që janë botuar deri tani për këtë ngjarje, për këtë periudhë e cila ka mbetur si një emblem, pra si vit emblematik i shqiptarëve, kanë qenë pak a shumë libra kronologjik ose libra historik, libra përshkruës. Ndërka që libri i Agron Shalës 1981 është libër atipik për arsye se këtu ai i përmbys të gjitha klishet, të gjitha format e një libri të që është shkruar deri tani dhe bën një qasje të re. Kur them një qasje të re, kjo është një qasje para së gjithash psikologjike për ngjarjet që janë zhvilluar në retrospektiv, pra në atë. Ky nuk është libër historik, por se është përplot histori. Ky nuk është libër letrar, por se ka përplot të tërsimet. Nuk është monografi, po më gjatë ka ngjarje e ngjarje në të. Nuk është libër autobiografik, por se ka edhe autobiografi e biografi në të. Kështu që unë besoj që kushdo që do t'ja nisë të lexoj këtë libër, nuk do të mund të ndalet pa e përfunduar. Libri i Agron Shalës nuk është libër biografik. Është një biografi kolektive për ata që duan të lexojnë dhe ta dinë këtë.
Kur agroni ishte fëmi, unë isha 17 vjeç dhe merja pjesë në demonstratat e vitit, e prillit të vitit 1981. Dhe është një detaj shumë interesant që nuk e kam citur asnjëherë në letër dhe pretendoj ta qes një ditë. Në demonstrata nuk merja pjesë pse njeja aq mirë konceptin e Republikës, po pse dëshiraja të jenë pjesë e studentëve të Universitetit Prishtinës. Ndërkaq, Arsim Hamiti deklaroi se nëse mendojmë se i dim të gjitha për këtë vit apo për tërë epokën që Kosova ishte pjesë e Jugosllavisë, atëherë leximi i këtij libri na thotë se gabojmë rënd. Ky libër, nëpërmjet shumë fakteve të dokumentuara, referencave dhe statistikave të kohës, na rrëfen një anë tjetër të shtypjes që pësoi populli ynë gjatë sistemit socialist në Jugosllavi. Na rrëfen pra për pjesën që se pam kur, për të tërsimin e njeriut në impresionin e pamatshëm të një pushtetit të qeverisë me ideologjinë utopike dhe me dhunën sistematike. Na flet për një kohë kur shqiptari i Kosovës zhvillohet në aspektin intelektual, por zhvlerësohet në aspektin kombëtar. Fillimisht ju kthem në epokën kur ne vetëm lira, nga se ato libra ishin shumë të pak, ndërsa dëshirën për lexim e kishim shumë të madhe. Pra, nga numri 1, që për autorin dhe fillon numërimi i mbamendjes së tij dhe fillimi i kuptimit së botës që përballet me tonë, deri te shpjegimi i detajeve me referenca për shumë nga proceset politike, sociale, kulturore, jo vetëm të popullit tonë, por edhe të ballkanëve të tjerë popullëve përreth. Për autorin është viti 1, viti kur bota ti merr për masa të tjera, duke shtruar pyetje të vazhdueshme. Ai ndoshta se ka kuptuar se çon nga ai moment, ai më nuk do të ishte fëmijë. Brenda librit 1981, autori u është referuar burimeve të shumta, 299 libra, 31 gazeta, 21 vepra muzikore dhe 57 burime interneti, që flasin për një punë titanike shumë vjeçare e shkruar kryesisht në kohën e pandemisë, deklaroi autori Shala. Kresh ka pun që amonu me zbërtim këtë libër, që më thonë titullin e me që ta për një lirët në momentin kur me dy prillin ku i të isa një me. Ka të boj që një zhjetë gjyrat të ndërmjetme, që mos t'jemi të viktimave të një verzionin të historis, apo një verzionin që ka të qoftë, një po të mundohemi të pulumtoj ma shumë, të mërëm ma shumë e të ardhëmën, të mbi të gjitha të shpangëm atë tendencën që gjithmonë të projektu një fajtore dhe me një shpangë vetëm nga përgjësia. E libri 1981, vidhe këtë libër i katërti me radhë i autorit Agron Shala, është botuar nga klubi letrar Derata, Ferizaj e Botuesja. Zyra fete Shala shprehet e nderuar me botimin e kësaj vepre nga klubi letrar Derata. Botimi i këtij libri e përmenda edhe gjatë promovimit që është një nder për klubin Derata, sepse emri i Agron Shales tani më është i njohur në letrat shqipe, ai i trajton në mënyrë të veçantë me metodën e tij, originalitetin e tij në mënyrë unike problemet tona si popull, preokupimet që lidhen me mendësinë shqiptare, qoftë të kësaj kohe, qoftë në të kaluarën. Do të thotë bashkëpunimi ynë ka qenë edhe më i hershëm, mirë po me këtë botim tani atë e kemi forcuar edhe më tepër për shumë. Për këto ngjarje është folur në vazhdimsi, Agroni e ka një çast tjetër, se ai nuk fokusohet vetëm te ky vit, por zgjerohet edhe në për probleme të tjera të shekujve. Dhe me një farë mënyrë ai tregon se asgjë nuk vjen ashtu ad hoc, por gjithçka vjen si e pjesë një zinxhiri, shkak pasojë dhe gjërat ndërlidhen. Si që tha dhe nga njëri nga recensentët këtu, ky libër edhe pse duket edhe titullohet 1981, në një farë mënyrë është edhe reflektimi të sot në sot, sepse ne duke i parë ato problemet e të kaluarës, ne e kuptojmë edhe më mirë se pse jemi në këtë gjendje, pse jemi të tillë çfarë jemi.
Ky promovim u mbajt në kuadër të aktiviteteve të organizuara për nder të 15 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, për të cilën fillimisht i përshëndeti të pranishmit drejtoresha e Departamentit të Kulturës, Rinis dhe Sportit, Gjemile Murati Shabani. Profesori hyri si, për qudi që smëra pika. 74 artist vendor dhe ndërkombëtar janë bërë bashk për të shënuar 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Në një ambient të hapur që tashmë është shndruar në një lagje të artistëve dhe me tinguj të bukur të muzikës, është hapur ekspozita Ulpiana Art Fest, ku janë prezantuar vepra artistike me motive të ndryshme. Kjo është një organizim fantastik dhe po vjen shumë mirë që energjia e kryeqytetit është bërë bashkë këtu, pra energjia artistëve është bashkë për me kriju, me transformu këtë hapsinë në një ekspozitë ndërkombëtare. Pra këtu nuk ka artist vetëm të kryeqytetit apo vetëm të Kosovës, por për vendeve të ndryshme të botës, jo vetëm regionit, por edhe të botës. Mendoj që kjo iniciativa të tilla normal që duhet përkrohen prej kryeqytetit, edhe janë përkrohe si e tillë edhe kjo, edhe duhet përkrohen edhe në të ardhmen në mënyrë edhe më të strukturume. Është me të vërtetë një farë mrekullie, më thonë që kjo ka ndodhur në mënyrë organike. Këto organizimi artistëve në këtë zonë këtu ka ndodhur në mënyrë organike. Fillimisht ka filluar një artist, më pasani një artist tjetër dhe kështu është formuar një kuart. Tani po emërohet si lagje artistëve. Si lagje artistëve, edhe është mrekulli, patjetër, patjetër. Kështu që do të kemi një projekt të përbashkët me organizatorët këtu, që ta transformojmë, të mundësojmë edhe një hapësinë edhe më të mirë se sa që është tash. Të them të drejtën, nuk kemi caktuar temën, për shkak se kemi dashur të dhënë artistëve mundësinë që ata të sjellin ato që dëshirojnë vetë, ta prezentojnë vetveten me ato më të mirën. Cilësia e ekspozitës është shumë e mirë. Normal, ambienti janë kushtet të cilat i kemi këtu, por ajo që është më e rëndësishme është cilësia edhe numri i madh i pjesëmarrësve të cilët kanë pasur dëshirë me u bashkangjit ekspozitës. Në këtu paraqit me tani me grafik, me piktur, me skulptur dhe këto e bojnë atë gërshetin artistik të quim dhe e japin atë vlerën artistike ma shumë ekspozitës. Se e vlerësoj shumë lartë, njerë se para jo vetëm ekspozita, po edhe vetë artistët që janë të bu këtu, që me cilët takojmë edhe komunikojmë shpesh, naturisht duke pa dhe organizime të arshme duke i organizu, gjithmonë ana estetike e artit, në përgjithësi, po sidomos piktura edhe grafika e gjëna tjera që janë, janë të vendosura edhe të përzgjedhura me vlerë. Dhe të pjesa dërmuese e pikturave që i shoh kanë vlerë artistike edhe janë si kompozicionalisht ashtu edhe nga ana e ngjyrave apo radhitja e tyre këtu në këtë ekspozitë, edhe pse nuk është galeri, po është një vend i improvisuar, ato qëndrojnë bukur. Po për them, më tepër për më knaqë se gjithë artistët jenë bashkë nga gjitha trefat shqiptare, edhe takohemi dhe bisedojmë, këmbejmë mendime, një knaqësi. Një ndjenje shumë e veçantë, dhe me thane edhe konkretisht që i referohet ditës e pavarësisë Kosovës për 15 vjetorin. Dhe me thane, kom ndjenjë një farë knasijet, një të nku edhe një farë emocionit që nga ka sil, në dështë edhe rësirë, po një të nku tash edhe kemi një pashin ditë. Si
ka qenë bashkëpunimi me artistë të tjerë pjesë? Kryesisht mirë. Do të thonë bashkëpunimin e kam mirë, sa i përket pjesës kolektive me kolegë me artistë. Por unë jam tash e angazhuar me disa punë të tjera, por megjithatë po ja dal sepse po ta duash një profesion e përmbush edhe atë. Dhe je prezantuar me këtë pikturën që po e shohim. Po, këtu kum prezentu një pikturë, kompozicion, kjo, ka ngjyrat, edhe të ftohta, edhe të ngrota, edhe paraqet poqe, edhe liri, edhe ka njëherën edhe pjesën më të ngrotë, zjartë, po të njëjtën kohë edhe ftoftësinë, do të thonë që pak i referu pjesës edhe 17 shkurti ditët pavarësisë Kosovës. Artistët me kontributin e tyre dhe me vetë iniciativë kanë arritur të realizojnë këtë ngjarje që përmban vepra artistike në grafik, pikturë, skulpturë e të tjerë. Kjo ekspozitë kolektive një herit është një mundësi e mirë bashkëpunimit ndërmjet artistëve. Këtu kanë marrë pjesë shumë artistë ndërkombëtar, jo rastisht edhe kemi publikuar që janë të veçantë, edhe vendorë edhe ndërkombëtar. Gjithë kemi participuar të bëjmë një eveniment artistik pa ndihmën e askujt. E falenderoj këtë rast kryetarën e komunës, i cili ka angazhuar ekipin e vet për dekorimin e kësaj lagje së artistëve. Besoj që ndarë me kjo lagje e artistëve do të vazhdojnë dhe do të bëhet një qendër e artit multikulturor të Kosovës. Bashkëpunim i vazhdueshëm, na kemi ne këtu dhe çdo të martë, mlidhemi bashkë, diskutojmë për artin, pikturojmë, ka njerë edhe valzojme, këndojme, gjitha recitojmë besa. Kjo është i dyti që po bëhet edhe në mënyrë kolektive pak më gjanë, është edhe ndërkombëtare. Edicioni i parë ka qenë veç kombëtare, e tash është edhe ndërkombëtare, është një arritje shumë e madhe dhe është kënaqësi me kanë pjesë e këtij evenimenti. Këshilli organizativ i Ulpiana Art Center në të ardhmen do të organizojë një ngjarje ku artistët do të dhurojnë punimet e tyre dhe të hollat e mbledhura nga kjo iniciativë dhe të shkojnë për popullin e prekur nga tërmeti në Turqi dhe Siri. Të kërkojt këdo që është strukë, me në harë që të kishë së vjetër ma i fshatë, i dit mjekullën e shtitë, me lavrat e tokës së lavruar se toka është dashurinë. Në faqet e librave të shenjë, por edhe në të tjerëve, duke hapur dyte librarive të ndyura. Do të shmëruar. Edhe një tjetër edicion, i pesti me radhë i Festivalit të Poezisë Republika, këtë herë me pjesëmarrjen edhe të poetëve nga tre kontinente, Evropë, Afrikë dhe Amerikë e Veriut, si dhe me një gërshetim konceptesh artistike, ku e veçanta ishte ekspozita virtuale Odini 45 me fotografi abstrakte të artistit të fotografis Fahreddin Spahia. Tuta, vetëtima dhe shikë. Palateve, sheshëve, ka drëmë derë të piknimin të ndarjeve të ditëve me tijet. E shëhat fëmijë, me dorën në shtirë të rritë të shtirë. Se shë pra, jam unë për a 64. Festivali i Poezisë Republika i ka mbledh 15 poet. Risi është që kemi poet ndërkombëtar këtë vit, na gjithmonë kemi pas poet prej Shqipërisë edhe prej Maqedonisë të Veriut, po këtë vit e kemi një poet prej Amerikës që kanë na ka nderu dhe me shumë kënaqësi e ka prit ftesën. E kemi Dalilën që kanë prej Marokut, e kemi një poet tjetër që kanë prej Gjermanisë dhe një tjetër italiane, po që ka ushtu këtë rast prej Zvicrës. Republika gjithmonë lidhet, do me dhe nuk është vetëm festivali poezisë, po poezia gërshëtuhet edhe me elementet tjera artistike, ka balet, ka muzikë që kanë me përcjellë edhe me instrumentistin, këtë rast instrumentistin Astrid Stafaj të gjitha poezi që do të lexohen sonte. Për pos kësaj kemi edhe ekspozitën e mjeshtrit fotografisë Fahreddin Spahia, i cili ka me shfaq, është ekspozit virtuale realisht, ka me shfaq 45 fotografi të ti në ekspozitën Odin 45.
është balerina që ka me performu realisht, ka me bo hapjën e këti festivali me koreografi të Robert Nuhës, pra kemi disa bashkëpunëtorë që s'kan pritu me o përgjigj ftesës tonë, me bo sa ma interesant Republikën sonte dhe ma të bukur. Në qiell ishte poezia së ndjerës tani më Edi Shukriu, e cila u lexua nga aktoria Meli Qena si nderim për kontributin e saj dhe në kulturës shqiptare. Sa nëna i të varosur në flim, sa palsy të mbyllum të kejnuar ujnë e shabevanit, që robron shpirtin kudo e kado që pjesh. Biq dorukit, urim bi kokë frimët e frimarit e kohrave, që shtiren të shtrire. Me urtim bi supet, të gjumit të shkëmbive, e flauron të inderana, qetë shfletohet tibi i kosë, se monumentet janë guri dhe buka, djersa dhe shpresa e banodhe qytetit tim. E në këtë festival të poezis, Republika bën bashk 15 poet në ndërim të 15 vjetorit të pavarësisë Republikës së Kosovës. Një festival ky i cili u vlerësua lartë për larushin artistike dhe prurjet në fushën e poezis. Për të përshnet e këti festivali dhe këti edicion, është pjesëmarrja shumë e madhe, dërmuese, do të thoja, e njerëzve civil në kontinente të ndryshme, kemi në Afrika, kemi në Amerika dhe në tre vende të rëndësishme të Evropës. Kjo nuk është vetëm lavdi e këti edicioni, kjo është edhe një strategji e këti edicioni, e cili të i promovu artistë të rëndësishëm që vinë nga vendet e huja, krijojnë obligimin që edhe ata të na promovojnë ne në festivalet e tyre. Dhe ky është edhe qëllimi i vyrë, ky është edhe e drejta jonë, ky është edhe ajo që ne mas shumëti mund kërkojnë. Pra, të promovojnë dhe të promovojnë. Por të lexuar sot, është një poezi që ka të bëj me protestat në Iran, për të reguar që dashuria është një gjë vitale, po edhe një gjë rizikshme. Kam në mendje fotografin apo video në një qifti tri në Teheran, që valzon para përmendorës e liris dhe përgosën në 10 burë. Shtu që poezin e dytë kam gjithur që është poezi protesta, është për vajzat, për vajzat, bijat, motrat, dalë një rrugve, sheshëve të fshatrave të qyteteve, për tasun kër trupi në vritët i yni i sajë. Jo nuk heshti, ne bijat e nënave tona e nënat e bijave tona, qohem e bërtasin kur për një gërshet në pritët koka. Edicioni i 5 në ngërthën në vete, poezin me lezimin e aktorës Meli Qena dhe aktorit Avni Dalipi, muzikën e instrumentistis Astrid Stavaj dhe valzimin e Altina Binakut me koreografi të Robert Nuhës. Një përvoj unike dhe frymëzuese vjen për publikun përmes prezantimit të koleksionit të mineraleve dhe kristaleve nga Muzeu i Trepqës në ekspozitën me titull Udhtim frymëzues i minatorëve, që është hapur me rastin e 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Jemi të kënaqur çfarë pasuri ka sjellë minatorët me punën e tyre, me sakrificën e tyre, për të cilën jemi të vetëdijshëm se çfarë mundi kanë bërë për të na sjellë këtë trashëgimi kulturore dhe për të ardhur deri në këtë moment. Është deshte një punë shumë e madhe, një sakrifice pa shoqë për të treguar që Kosova nuk është vetëm vend i cili sjellë gjërat tjera, por cilë dhe pasurin në toksore, si në Evropë dhe në Balkan që i nga veçantë. Dhe e veçanta është se pikrisht bëhet në tërturja në mes të minatorve, ata cilët vërtet i kanë nxjerë këto mineralit dhe kristale dhe mineralit dhe kristale që për i shohim të ekspozuar asat.
Po, realisht janë 18 minerale kristale të ekspozuara në Muzeinin Kombëtar Kosovës, janë të lloje të veçanta, të masisë dhe dimensione të ndryshme. Janë disa minerale shumë të veçanta të cilat nuk gjenden në rreth Ballkanit, por poshtë në Stantërg. Dhe ato janë të ekspozuara në Muzeinin Kombëtar Kosovës. Në këtë ekspozit ne kemi sjellur një pjesë të eksponatës që kemi atje, sepse ne kemi shumë eksponate, por mi 2000 eksponate atje në Muzeun e Kristalit në Stantërg. Tu kemi pru dikun rrëth 18 eksponate, të veçanta janë gjitha në rolin e vetë, në të manë formën e vetë. Realisht, mineralet kryesore që kemi në atje, po dhe këtu kemi mundu me i pru, dhe më thonë janë galinitje, a i më fillim atje që është minerali plumbit, sfalerit a i me ngjyrë zezë, piriti kjo që kanë ngjyrë në aret, dhe pirotina, dhe më thonë, 4 mineralet kryesore që kemi, po na kemi shumë grupe në minien të epshen të akupur në bishtalet lojet veçantat minerale, ku gjitha kanë forma ndryshme të kristalizimit, po ma i rëndësishme është galiniti se ka për mbojtjet lartë të argjendit, na i dojmë, kemi mënërale shmushme në muzea tje, që është vijaniti, ludloniti e tjere tjere, por shamu kuartë është mineral shumë i veçantë, sepse ka kristalizim veçantë dhe është për mineralit forta, e në grupin e mineralit forta, ku në atë shkollën që e mësojmë nanë e geologi, sepse jam ingjineri i geologjisë me profesion, ka forcin dhe më thonë 7, dërsa diamante është forcin 10. Dhe shumë e veçantë. Po, gjithësi, dhe është shumë e veçantë dhe në pomet në vetë. Gjithësi, mineralit janë bashkëshrume në nëve tjetërën, kjo është një mineral i veçantë, sepse është i bashkëshrume dhe më piriti me sfaliritin, kjo me ngjyrë zezë është sfalirit, është mineral i zingot, ndërsa kjo me ngjyrë sitari që po shijet, me shkelqem është pirit që është mineral i hekurit, por gjithësi këta në përmbojtje në vetë, për pos hekurit ose për pos zingon kanë dhe përmbojtje tjera shoqëruse të më dhomë. Kjo është dolomiti, është i veçantë, është i shoqëru me kalcit dhe me pirit që shijet, edhe kjo është për minerale shumë veçantë, sepse ka formën kubike të më dhomë. Kjo është gipsi, dalimi do mënë mes gipsit dhe kuartës të është në forci, sepse doko shumë njëjt, për nuk janë njëjt, sepse gipsi ka forcin 2, do thotë dhe kjo është shumë i butë si minerale dhe është i veçanë. Kjo ekspozit synon të rrisë krenarin kombëtare për historinë dhe pasuritë e vendit, ku minatorët me punën dhe sakrificën e tyre kanë kontribuar në ndërtimin e një identiteti heroik të fort dhe të qëndrueshëm. Jam shumë i kënaqur që një lloj ekspozite të tillë është hapur në Muzeun e Kosovës për herë të parë në përvjetorin e grevës së minatorëve dhe si zakonisht të gjitha mineralet që ka trepsha bëjnë pjesë në kadër të gjeomonumenteve të tokës, të cilat paraqesin një vlerë në vetvete për pasuritë mendoksore dhe gjithashtu paraqet edhe grevën stoicike të minatorëve, të cilët për 8 ditë rreshtu ngujun në zafellën e nën tokës së Kosovës për të drejtat dhe ishte një vazhdimësi e luftës për shtetin e Kosovës. Natyrisht që muzeu i tillë është me rëndësi të veçantë sepse i paraqet ato monumentet e nën tokës dhe paraqet një pasuri që Kosova është shumë e pasur me pasuri minerale. Ekspozita e hapur në Muzeun e Kosovës në bashkëpunim me Muzeun Shtetror të Mineraleve dhe Kristaleve në Mitrovicë do të qëndrojë e hapur deri më 24 shkurt.